Pejgamberi alayhiselam na bën me dije se njeriu gjithmonë është nën kontrollin e Allahut fuqiplot, andaj ai nuk duhet të bëj keq. Prej Ebu Derdas radiallahu anhu transmetohet se pejgamberi alayhiselam ka thënë: "Puno për Allahun sikur ti je sheh atë. Numëroje vetën në radhët të vdekurve. Ki kujdes. Mbrohu nga lutja e të dëmtuarit, sepse kur i dëmtuari i lutet Allahut kundër teje, lutja e ti ngrehet lart tek Allahu, sikur flaka e zjarrit."